Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Partia Socialiste i bën thirrje deputetëve demokratë të mos të riqen nga reformat ligjore. Kryetari i grupit parlamentar të socialistëve Tauland Balla kërkoi që interesi i vendit të qëndrojë mbi çdo urdhër politik. Kushte, kërcënime, shantazhime me histori komisionesh apo votimesh në Kuvendin e Shqipërisë ndaj Partisë Socialiste, ndaj grupit saj parlamentar nuk ka. Me historinë që ne ikim, ne zvim, ne zvotojmë, ata të shohin punën e vet, ne do shohim punën tonë. Ai e cilësoi vendimin e opozitës për të braktisur reformat në komisionet bipartizane si emocional. Do të presim reflektim nga ana tyre, është një vendim emocional, i mirë kuptueshëm në kushtet e javës së kaluar, por besoj që emocionet do t'u kalojnë edhe pas gjelit detit edhe baklavas, dhe në janar, për shkak të mbylljes së sesionit, me fillimin e sesionit të ri, t'i rikthehen punës. Balla paralajmëroi gjithashtu se nëse opozita nuk do të rikthehet në komisionet parlamentare, mazhoranca do të veprojë në përputhje me vullnetin e zgjedhësve. Pra, në rast se ata mendojnë që mund marrin peng komisionet për shkak se komisionet janë bipartizane me barazi mes pakicës dhe shumicës, atëherë ne do respektojmë vullnetin e shqiptarëve, të cilët kanë caktuar se kush është shumica dhe kush është pakica. Në përfundim ai theksoi se gatishmëria e mazhorancës për dialog mbetet e pandryshuar. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha është treguar i prerë në qendrimin e tij, ndërsa theksoi se nuk ka asnjë lloj bashkëpunimi mes opozitës dhe mazhorancës pas ngjarjeve që rodhen me zgjedhjen e avokatit të popullit. Partia Demokratike nuk do të ketë për asnjë kandidat dhe nuk ka më asnjë lloj bashkëpunimi me mazhorancën e drogës dhe të krimit. Në një dalje për mediat, Berisha pohoi se opozita do të nisë betejën me protesta deri në qeveri teknike. Tauland Toyota Yaris duhet ishte për veprat penale që ka kryer i dënuar të paktën me 30 vjet burg. Porosit si vrasje, sipas dokumentave zyrtare, të shkatruara me proces verbale, bashkëpunëtori ngushtë i krimit, që shkoi dhe liroi me urdhër të Suel Çels. Ky është një ushtar i Suel Çels. Terroristët që tritolin në nshalën e biçikletës së Lulzim Kullës. Gjermania mbetet e përkushtuar për të mbështetur stabilitetin dhe paqen në rajon. Deklarata vjen nga sekretari shtetëror i Ministrisë Federale të Mbrojtjes, Jan Stop, gjatë një vizite që i bëri trupave gjermane të KFOR-it në Kosovë. Sekretari i shtetit shpreu mirënjohjen për përkushtimin, profesionalizmin dhe angazhimin e burrave dhe grave që shërbejnë në kuadër të misionit të KFOR-it. Nga autoritetet gjermane u ritheksua se Gjermania mbetet e përkushtuar fuqimisht për të mbështetur stabilitetin, sigurinë dhe paqen në Kosovë dhe në rajon përmes pjesëmarrjes së saj në misionin e KFOR-it. Koalicioni bashkëqeverisës vlen premton miratimin e ligjit për përfaqësim të drejtë dhe adeguat përmes vulës europiane dhe më pas votimin në parlament. Sipas vlen, përfaqësimi i drejtë nuk mbetet peng i vullnetit politik të qeverive, i pazareve partijake apo i manipulimeve zgjedhore, por rregullohet me ligj të qartë, detyrueshëm dhe të mbikëqyrshëm. Koalicioni bashkëqeverisës në Republikën e Maqedonisë së Veriut nënvizon se ligji mori dhe mendim pozitiv nga Komisioni i Venecias, autoriteti më i lartë europian për çështjet kushtetuese dhe juridike. Për vlen, sot përfaqësimi i drejtë dhe adekuat po shndrohet në një mekanizëm ligjor që garanton barazi reale, transparencë dhe drejtësi për gjithë qytetarët pa dallim përkatësie dhe pa ndërmjetës partijak. Kroacia do të ketë një qendër për menaxhimin e mbetjeve radioaktive. Parlamenti miratoi ligjin për ndërtimin e saj në Tëgovska Gora. Aty do të depozitohen mbetje radioaktive të nivelit të ulët dhe të mesëm nga centrali bërthamor Krshko në Sloveni, si dhe mbetje radioaktive të gjeneruara në territorin e Kroacisë. Vendodhja e depozitimit ndodhet rreth 800 metra në vijë ajrore nga kufiri me Bosnjë dhe Hercegovinën. Autoritetet në Bosnjë e kundërshtojnë hapjen e qendrës për menaxhimin e mbetjeve radioaktive, pasi vlerësojnë se ajo mund të rrezikojë jetën dhe shëndetin e banorëve në pellgun e lumit Una. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.